Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi së bashku me intervistën në radhës në ekranin e servisit publik. Po thellohet kriza e refugjatëve në kufirin greko-turk. Çështja e refugjatëve sërish vazhdon të vejë para sfidave të reja vendet e rajonit. Për gatishmërinë institucionale të MPB-s dhe menaxhimin e suksesshëm të situatës në teren, bashkë bisedojmë me zëvendës ministrin e brendshëm Agim Nuhiu. Sigurisht se do flasim edhe për rolin e MPB-s në kontrollimin dhe për hapjen e virusit korona në vendin tonë, për krizën e pasaporteve, si dhe për rolin e MPB-s në zgjedhjet e 12 prillit. Mirë se takohemi, zotë Nuhiu. Mirë se takohemi. Zotë Nuhiu, këtë intervistë fillimisht e patëm vendosur që të fillojmë me krizën e refugjatëve, mirë po duke pasur parasysht ndodhjet e fundit me përhapjen e virusit korona, më lejoni t'ju pyes se çfarë masa po ndërmerr Ministria e Punëve të Brendshme në këtë drejtim? Sigurisht që atë që potencuat edhe ju paraprakisht, ne ballafaquam edhe me sfidat që kanë të bëjnë me përhapjen e virusit korona. Dëgjova se Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallë gjendje alarmante sa i përket përhapjes së këtij virusi. Sigurisht që edhe institucionet e sistemit shëtëror të Maqedonisë së Veriut janë duke u koordinuar me zveti, sigurisht për të shkëmbyer informacione për qytetarët të cilët lëvizin dhe futën në territorin e vendit tonë e që vinë nga vendet të cilat kanë rrezik të madh dhe potencial për hapjen dhe për pasojat që mund t'i lënë ky virus, dhe Ministria e Brendshme në këtë aspekt merr masa për të identifikuar, për të gjetur adresën dhe për të komunikuar me qytetarët të cilët janë të prekur ose të dyshuar nga virusi korona, dhe këto informacioni i bartë tek kompetentet me qëllim që edhe ata të nështron të tretmanit adekuat mjekësor. Do të thotë se është e vërtet si policia patrullon shtëpit e personave të prekur të me virusin korona. Si paraqitë gjendja, sa shtëpi patrullon? Ne nuk mund të themi se bëjmë patrullime, po vëmë komunikime. Ne jemi urë lidhse midis qytetarëve dhe institucioneve përkatëse që të duhet të kenë në tretman mjekësor personat në fjalë, dhe ashtu si që vinë informacionet, ashtu edhe në veprojmë. Deri në këto momente, a dhjetë numëri tyre, dhe më thonë, sa shtëpi, sa vende kontrolon? Ne kemi me dhjetra shtëpi që kemi komunikuar, me dhjetra familje që kemi bartur informacionin se ata dhe duhet të nështrohen regjimit adekuat, dhe një gjëtë të tilë e bojmë gjdo ditë, në gjdo moment, ashtu si që finë informacionet, dhe duhet të shpre mirë njoje për qytetarët, të cilat kanë sensin për të kuptuar situatën e fundit, dhe ata bashkëpunojmë pa ndonjë hezitim me organet e shërbimeve të policisë. Çfarë bën policia kufitare në teren? Në fakt, si janë kapacitetet policore për kontrollimin më të madh të qytetarëve, nëse kemi mundësi t'ju tregojmë qytetarëve? Në aspektin e kontrollimit të qytetarëve, të pasagerëve, kalimtarëve kështu. Ministria e Brendshme zakonisht masat operative në drejtim të kontrollit dhe identifikimit të personave e ka bërë në kontinuitet, dhe në aspektin e kontrolleve nuk kemi ndonjë gjë të veçantë që tani e kemi ndryshuar. Megjithatë, ne kapacitetet tona i kemi gjithmonë në gjendje gatishmërie, varësisht se si na paraqiten situatat. Të ndrym temën e bisedës. Zotëri Nuhiu, po thellohet kriza e refugjatëve në kufirin greko-turk. Më tregoni, sinqerisht, a kemi ose jo rrezik real që të na përsëritet kriza e migrantëve para 5 viteve? Ju dhe opinioni i gjerë e ka në vetë çështjen e krizës së migrantëve dhe fluksi që po ndryshon varësisht se si i kemi situatat në vendet e krizës. Dhe çështje shumë e rëndësishme është statusi i respektimit të marrëveshjes Turqi-Bashkim Evropian, dhe varësisht nga shkalla e respektimit ose jo të kësaj marrëveshje, ne mund të ballafaquohemi me situatë reale sa i përket krizës së migrantëve, dhe kriza për migrantët është sfidë jo vetëm e vendit tonë, është e rajonit, dhe këtë sfidë nuk mund ta përballim vetë. Është një krizë reale që a kemi krizë reale? Po mund të nëse vot në pikpyetje respektimi i marrëveshjes që ka Turqia me Bashkimin Evropian në raport me trajtimin e migrantëve që vijnë nga vendet e krizës. Dhe kjo është sigurisht që paraqet një kërcënim jo vetëm për Maqedoninë, por edhe për rajonin. Si paraqitet gjendja momentale nëpër kufit e vendit me sa i përket refugjatëve?
Po tash në që se marim për basë metodën e krahasimit dhe bëjmë krahasime si kanë levizur gjërat në periudat e fundit, dhe duhet të them se ka rritje me dhjetra migrantë të cilët tentojnë që të futen në mënyrë ilegale në teritorin e Maqedonisë së Veriut. Sa kalime, tentime për kalime ilegale kemi? Po tash numrat edhe ndryshojnë, varësisht prej periudës. Kemi pasur 1000 ca në dhjetor të 2019-ës. Ka lëvizur me dhjetra për aspektin ngritës, po them, të numrit të migrantëve. Megjithatë, Ministria e Mbrojtjes, përkatësisht shërbimet e policisë, janë në gjendje gatishmëri, identifikojnë dhe kanë penguar hyrje në mënyrë ilegale. Ata gjithnjë janë të interesuar që në format e kontrabandimit të futen edhe në rruta ilegale. Zotëri në vjullë, sa refugjat kemi aktualisht në për kufit e vendit tonë, këtu kam fjale në për qendrat për pranimin e tyre në Tavanot dhe Gjevgjeli, ose në mes të zonave kufitarë, sigurisht se ju keni bashkëpunim edhe me policinë e vendeve të fqinjë, dhe më thonë. Në qendrat e stacionimit të migrantëve nuk kemi numër alarmant, janë numër simbolik, me gjitha to, para prakisht në emision, unë thash që janë numrat e tentimeve ilegale. Dhe problemi nuk është me ata të cilët futen në rrugë legale dhe të që stacionohen në qendrat për migrantët, po problemi alarmant është ka ata të cilët në mënyrë ilegale tentojnë për të futur në teritorin e Maqedonisë, gjoja për tranzit ose edhe për të stacionuar brenda teritorit të vendit tonë. Dhe pikrisht këtu është thelbi i problemit, për arsye se këtu konsumohen edhe veprat penale dhe shqetësimi më i madh, ju lutem, është tek fëmijët dhe tek gratë, sepse nga figura e veprës penale që ka të bëjë me kontrabandimin e migrantëve, po provokohet edhe viktimizimi ose trafikimi me njerëz, sidomos me gratë dhe me fëmijët. Jo rastësisht ju pyet edhe për ato sa është numri i refugjatëve nëpër zonat në mes të zonave kufitare, se këtu edhe aty grumbullon, janë. Tani ne nuk mund të flasim për numrin e sakt, po mund flasim për numrin e personave të cilët tentojnë në mënyrë ilegale të futen në Maqedoni dhe thash ato që e përsërita disa herë edhe në këtë emision. Sa është gatshme MPB të ballafaqohet me fluksin e ri të mundshëm të refugjatëve? Tani varësisht sa do jetë fluksi i refugjatëve, unë thash edhe paraprakisht që ne nuk mund të ballafaqohemi me një fenomen ose me një sfidë që përfshin rajonin dhe më gjërë. Kërcënimet që vinë nga kriza e migrantëve nuk janë vetëm kërcënime për Maqedoninë, për rajonin, por edhe më gjërë. Në këtë aspekt, ju e dini, po edhe opinioni më gjërë, e ka në vetëdije se çështja e krizës e migrantëve trajtohet në shkallë të Bashkimit Evropian dhe në shkallë të rajonit. Në shkallë të Bashkimit Evropian janë krijuar politika për të menaxhuar këtë sfidë dhe synimi fundamentali i politikave të Bashkimit Evropian është që këto migrantë të cilët ndodhen në vendet e Ballkanit, ata edhe të qëndrojnë, të them kushtimisht, të izoluar, ndërka që bashkëpunimi rajonal që kemi ne si shtet me vendet e rajonit që ndajmë të njëtat probleme, të njëtat sfida sa i përket migrantëve, qëllimi është që ne të shkëmbejmë informacionet, të bashkëpunojmë. Për gjatë të kufirit jugor, ja bie fjala të vendit tonë, kemi patrullime të përbashkëta me policinë e vendeve të rajonit, kemi krijuar task force-ën me qëllim që më lehtë dhe më shpejt, në mënyrë më efikase, të ballafaqohemi me sfidën e emigrantëve. Përveç kësaj, çfarë masa tjera po ndërmend dhe ndërkohë Ministria e Brendshme në këtë drejtim? Në këtë drejtim ne kemi koordinime të vazhdueshme, kemi masa të koordinuara me Kryqin e Kuq, me Ministrinë e Shëndetësisë, me Ministrinë për Punë dhe Politikë Sociale, me qëllim që edhe të trajtohen, edhe të integrohen, edhe të mbështeten personat të cilët janë pjesë e kësaj sfide, sepse tek e fundit ne jemi të interesuar edhe të ballafaqohemi me pengesën përkatësisht me zbulimin e veprave penale që vijnë nga ky fenomen, por për të ruajtur edhe dinjitetin, sepse në instancë të fundit ata janë edhe njerëz që kanë dinjitetin njerëzor, që mund të kenë nevojë për trajtime mjekësore,
që të ke nevojë për integrim dhe për mbështetje sociale. Me që se përmendet bashkëpunimin institucional i vendit tonë me edhe me shtetet që tjera të Evropës, me intereson a përgatitën masa, a dini se do të keni dhe veprime ndoshta të reja të përbashka për të zbatuar në të ardhmen në lidhje me fluksin e rritjes migrantëve. Ministria e Brendshme është pjesë e iniciativës regionale MARI, është iniciativë për migrantët, për azil dhe për refugjat, që është pjesë e kuadrit përkatësisht të paktit për stabilitet të Evropës Jugëlindore, e që fokusu e ka çështjen e trajtimit të krizës migrantëve. Në kuadër të kësaj iniciative, gjithmonë trajtohen sfidat, krijohen politikat, jepen planet aksionale dhe Ministria jonë e Brendshme është pjesë e kësaj iniciative dhe gjithnjë jemi të koordinuar dhe në kohë për të implementuar planet aksionale, por edhe për të dhënë kontributin ton në krijimin e politikave për të ballafaquar me krizën e migrantëve. Meqenëse përmendet pak më herët shtetet fqinje dhe bashkëpunimi, tani më intereson me lejoni të pyes, tani kur një pjesë e shteteve fqinje, faktikisht Serbia në fakt paralajmëroi mbylljen eventuale të kufive për fluksin e rritje emigrantëve, ndërsa nga ana tjetër e kemi Turqia që paralajmëroi se nuk do të ruan dyert të BE-s, çfarë mund të ndodhë tek ne, zot Rinohiu? Pa ato që tham, ne si shtet jemi të orientuar që të jemi në një vit të simetris, me politikat e bashkimit evropian dhe nuk do të bëjmë përjashtim nga qëndrimet të vendeve të rajonit, sepse ne jemi të përcaktuar, kemi pozicionin ton karshi të dy situatave, kur duhet të bashkëpunojmë me shtetet e bashkimit evropian dhe i kemi politikat e krijuara të bashkimit evropian dhe ne jemi të interesuar që marrveshja Turqi dhe bashkimi evropian të respektohet në plotni ashtu si që është edhe e akorduar dhe nuk duhet të jemi përjashtim nga qëndrimet e vendeve të rajonit, sepse paraprakisht u thash se kemi krijuar dhe task force-n, kemi edhe infrastrukturë, kemi edhe përvojë në drejtim të komunikimit dhe të bashkëpunimit me rajonin dhe hapat tonë do të jenë në vetë simetrisë me Bashkimin Evropian dhe me vendet e rajonit. Nëse do të paraqitet nevoja që të shpërthej, të them muri i bërë në Turqi dhe të respektohet marrëveshja me Bashkimin Evropian, nëse portat nuk do jenë të mbrojtura, sigurisht ne jemi të interesuar që vendin tonë dhe të rajonit edhe ta mbrojmë. Përgjigjja do të jetë e unifikuar dhe në këtë drejtim do dua të them që nuk do të përjashtohet edhe mundësia për ta mbyllur kufirin. E tani nuk mund të pa ju pyetur, cili është mendimi juaj? A është mirë ose jo mbyllja e kufive për refugjatët në vendin tonë në Ballkan? Po tani varësisht nga situata që dhe këndvështrimi se çka marrim përbas, unë thash edhe paraprakisht në fillim të emisionit, ne jemi të interesuar që të kujdesemi për sigurinë publike, për rendin publik të vendit tonë, po edhe për sigurinë kombëtare, edhe të rajonit, pse jo. Megjithatë, do duhet të kemi kujdes edhe për të trajtuar migrantët në aspektin njerëzor. Çfarë trajtim duhet të kenë migrantët? Trajtim human apo në aspekt të sigurisë? Po, ata trajtimin human të duhet të gëzojnë, deri në shkallë sa nuk o vënë në pikpyetje sigurinë publike dhe rendin publik të vendit tonë. Në këtë drejtim ne deri tani si jemi? Ne kemi pasur trajtime humane, ju thash paraprakisht se janë të angazhuar edhe institucionet tjera, shërbimet tjera të shtetit tonë, se i përket trajtimit shëndetësor, trajtimit social, mbështetjes, integrimit, dhe mbroqës nga eksploatimet e ndryshme. Jemi shumë të interesuar, Ministria e Brendshme ka qenë gjithnjë e fokusuar të bëjë distinkcionin midis kontrabandimit të migrantëve dhe tregtisë me njerëz, sidomos kur janë në pyetje gratë dhe fëmijët. Ne në kabinet edhe këtu në ministri kemi ngritur edhe shqetësimin se viktimat që rezultojnë nga trafikimi i njerëzve dhe ky trafikimi i njerëzve që rezulton nga kontrabandimi me migrantët, nuk do të jenë të interesuar vetëm që kryerësit të marrin sanksionin penal, ndaj tyre të aktivizohet drejtësia penale, sepse në instancën e fundit ata të cilët përjetojnë dhimbje shpirtërore, që përjetojnë frikë ose dëme nga figura civile, dëmi material ose moral në aspektin civil, atyre të interesojë dhe shpërblimi i dëmit. Ne kemi praktika të vendeve të tjera, sidomos të rajonit,
në kohën e fundit në Kosovë, është krijuar një fond i sigurisë në nivel të shtetit dhe tu garantohet viktimave që rezultojnë nga trafikimi i njerëzve vizavi nga kontramendimi me migrantët, që ata të mund edhe të realizojnë kompenzimin e dëmit civil në qoftë se do të përjetojnë në një nga figurat e dëmit civil gjatë kontrabandimit. Nuk do të kënaqet viktima në qoftë se kryerësi veprës penale do të ballafaqohet me sanksionin penal. Për sanksionin penal është detyrë e shtetit që të kontribuojë në sigurinë juridike, në rendin juridik, po edhe në rendin dhe sigurinë publike. Megjithatë, është detyrë e shtetit që të ketë një fond të sigurisë që në aspektin financiar të mund edhe të dilet në ndihmë këtyre personave. Zotëri Nuhil, pse mos të flasim edhe për rrezikun e përhapjes së koronavirusit në mesin e refugjatëve, pasi që e dimë se që ata kalojnë një marshull të gjatë? Po sigurisht edhe ata do të jenë pjesë e trajtimeve të kontrollave për të identifikuar sa kanë ose nuk janë të prekur me koronavirusin, dhe Ministria e Brendshme pjesën e vetë do të bëjë pavarësisht sa bëhet fjalë për qytetarët të cilët janë pjesë e sfidës së migrantëve ose bëhet fjalë për qytetarët e tjerë të cilët lëvizin nga vendet tani më të shpallura me rrezik të lartë për koronavirusin, kurse shërbimet e tjera në shtet ata do të vazhdojnë ta kryejnë punën e tyre. Diçka që harrova më herët të t'ju pyes është tash diskutuar se me shtetet, me përfaqësuesit e shteteve fqinje, domethënë se si emigrantët që ditë ditës po grumbullojnë në vendet e rajonit, ku dhe si në çfarë mënyre të transportohen, është diskutuar këtë pjesë. Sigurisht që në kuadër të iniciativës Mari që ka të bëjë me refugjatët për migracionin dhe për azilin, për statusin e personave që kërkojnë edhe azil, janë diskutuar edhe këto aspekte, dhe sigurisht ekzistojnë instrumente dhe metoda edhe gatishmëri për këtë aspekt. Dua të theksoj që ne si ministri, përpara se të vim në situatën për të mbyllur kufit, me sidomos kufirin jugor, në atë pjesë ne kemi marrë masa së bashku me shërbime tjera në shtet për të bërë riparimin e telave me gjemba, për të penguar tentimet ilegale dhe riparimin e rrugove dhe rrugicave për atë pjesë të kufirit, që të mundemi në mënyrë të shpejtë dhe efikase policia të jetë në vendin e ngjarjes dhe të reagojë në lidhje me kontrabandimin me migrantët, kurse hapi i fundit mund të jetë edhe mbyllja e kufirit në mënyrë hermetike. Shumë shkurt, sa është numri i policëve dhe ushtarëve që punojnë në kufijtë e vendit? Tani unë nuk mund të flas për numër të saktë sepse tek e fundit ajo është pjesë e përditshmërisë, varësisht se si na paraqitet situata. Do dua të them se përpos policisë së vendit, ne në mënyrë të suksesshme po i menaxhojmë kufit të vendit tonë me patrulla të përbashkëta brenda të shoqëruarës task forces. Jam sinqert me ju tani kur flasim për menaxhim të suksesshëm të situatës së refugjatëve, nuk mund të pa ju pyetur se kemi nevojë si institucion, si vend, për më shumë para, kemi nevojë për mbështetje financiare nga vendet e jashtme, nga Bashkimi Evropian. Po sigurisht për pjesën që ka të bëjë me trajtimet sociale, shëndetësore, për integrim, për mbrojtje nga eksploatimet dhe kishpërdorimet e kategorive të caktuara të migrantëve, këto programe, këto plane aksionale kërkojnë edhe mbështetje financiare. Ne dim kapacitetet tona financiare dhe nevoja është që gjithnjë nëpërmjet organizatave regionale dhe evropiane të fuqizohen këto programe, këto plane aksionale që të flasim për një ngritje të trajtimit institucional kundrejt këtyre personave. Zotëri Nuhil, sërish do ndryshojmë temën e bisedës. Deri ku jemi me zgjidhjen e problemit me mungesën e pasaportave? Çështja e pasaportave u bë një problem shumë i madh në shtet. Dhe në kuadër të Ministrisë së Brendshme është themeluar një komision dhe ky komision i trajton kërkesat të cilat kanë të bëjnë me raste urgjente, sidomos ata të cilat duhet të lëvizin jashtë shtetit për trajtime mjekësore, ata të cilët kanë të bëjnë me vazhdimin e punës në vendet e perëndimit,
Edhe ata të cilët kanë udhtime për biznes ose për çështje të afarizmit, dhe komisioni këtu i trajton dhe sjell vendime pozitive sipas kriteriumeve që kemi vendosur, prioritetet. Sa rezervat e pasaportave kemi në dispozicion deri në këtë moment? Janë edhe me qindra. Flasim për qindra pasaporta, mund të jenë numri 500, nuk e di se ata lëvizin çdo ditë. Megjithatë, deri në ardhjen e porosisë së parë të pasaportave nga kompania gjermane që ka fituar tenderin, ne mendojmë që personave të cilët kanë situata urgjente të pashmangshme për të lëvizur jashtë territorit të Maqedonisë dhe do të kemi mundësi për t'i pajisur me pasaporta. Presim që javën që vjen ose pun një javë edhe të na vijë porosia e parë. Ashtu si që zgjidhëm problemin me letër njoftimet, sepse kishim probleme edhe me letër njoftimet, ashtu u krijoi problemi më i madh edhe me pasaportat. Do dua të them për studion e juaj, për emisionin e juaj, që ne kishim shqetësime për të siguruar edhe letër njoftimet, që mos e vëmë në pikpyetje procesin zgjedhor. Tani më të gjithë qytetarët të cilët gjenden në regjistra, në listat për të votuar, ata kanë tani më dokumentin personal, sepse mund të votohet edhe me letër njoftim ose me pasaport, dhe këtë aspekt ne kemi te kaluar dhe nuk kemi vënë në pikpyetje procesin zgjedhor. Bëhën dy sinqerë, zëtër nuk ju, kush është fajtor për mungesën e pasaporteve? Si kishte mundësi, për shembul, udhëheqësit e këti institucionit e mos parashikojnë ma herët se mund të vjetë diri mungesën e pasaporteve? Bon. Jo, keni bashkëpunime, keni pasur bashkëpunime dhe me ishë ministrin e brendshëm, ministrin aktual. Bëhuni të sinqertë, gjatë gjithë emisionit isha i sinqertë. Se përket mungesën, si nuk është, e kam pyetjen si nuk është parashikuar se mund të vijë deri në. Si ju ka ndodhur për letër njoftimet e keni zgjidhë për pasaportat pa ku krijuani? Sidomos njerëzit të cilët merren me tendera dhe procedimin e tenderimit e kanë të njohur se porosia do duhet të bëhet 6 muaj para që të mund të dhe kompania të bëjë paraprgatitjet e caktuara sa i përket letër njoftimeve. Përgatitja e një letër njoftimit është më e lehtë, më e shpejtë, sepse ka një element, dy elemente për të komponuar dhe për të prodhuar letër njoftimi. Kurse tek pasaportat kërkohen disa pjesë konstituive për të prodhuar një pasaport. Dhe këto pjesë konstituive integrale të pasaportave, kompania sigurisht që ka bashkëpunim kontraktual për të siguruar këto pjesë dhe pastaj edhe për të bërë komponimin. Prandaj edhe vonesat janë edhe më të mëdha, pavarësisht se kompania nuk ka faj. Porosia bëhet 6 muaj para dhe kompania nuk mund të bëjë më shpejt se sa nga ajo që është paraprakisht 6 muaj, për arsye se që i përmenda paraprakisht pjesët konstituive i siguron nga kompanitë të tjera, nga fabrikat, nga prodhuesit të tjerë. Dhe nuk ka faj kompania. Tani faj a është jetim? Edhe nuk mund të them se faji është jetim, megjithatë do dua të jem i hapur për emisionin e juaj të them që neve muajve të fundit është rritur dy fishi i kërkesave të qytetarëve për të pajisur me pasaporta. Në qoftë porosia nga shërbimet, nga departamenti civil që kujdeset për dhënien e dokumenteve personale ose nga shërbime të tjera të informatikës ose të trajtimeve materiale, financiare, teknike e të tjera, brenda Ministrisë së Brendshme i kanë marrë përbaz statistikat e viteve të kaluara. Dhe porosinë e kanë bërë për numrin e caktuar të pasaportave ashtu siç e kemi marrë përbaz viteve të kaluara. Për faktin se nesër mund të akuzohen ata shërbime pse të bëhet porosia enorme jashtë shpenzimeve që kemi bërë viteve të kaluara. Dhe në muajin e fundit, në muajve të fundit, ju lutë muajve të fundit, kërkesat e qytetarëve janë dyfishuar, më shumë se 200% është rritur numri i kërkesave për të pajisur me pasaporta. Mos kanë hallin për të dalë jashtë? Tani nuk po them se kanë hallin për të dalë jashtë, apo ka të bëjnë me vetdijen ose sensin se po ndrohen emri, dikush do ta ruaj pasaporta me emrin e vjetër, apo nuk e di se çka, nuk mund të them, sepse nuk kemi ardhur tek gjetja reale, nuk mund të flas për me paragjykime a prioristike, po megjithatë mund të flas me fakte se muajve të fundit është dyfishuar 200% kërkesa
e qytetarëve për të pajisur me pasaporta. Dhe këtu nuk mund të fajsojmë asnjë shërbim, se sikur të kishim bë porosi dhe ata nesër të mos ishin shfrytzuar, atëherë ato do ballafaqohen akuzën për trajtim jo të një shtëpiaku të ndershëm, sepse çdo kush do duhet të sillet me një koçërllëk dhe si shtëpiak i ndershëm të mos shkaktoj pasoja financiare për institucionin pa nevoj. Prandaj janë bazuar tek numrat dhe tek kërkesat e më parshme në kontinuitet. Dhe tani askush s'ka mund të parashikoj se do të rritet numri 200% i kërkesave. Tani si përfundim, kur MPB do të zgjidhë problemin me mungesën e pasaporteve, kur mund t'ju themi qytetarët se do të kemi pasaporta të mjaftueshme? Ne në kontinuitet me kompaninë gjermane kemi vënë kontakt. Ne kam premtuar se do të cilin sa më parë që është e mundur. Deri në fund të muajt. Pritshmërit tona, deri në fund të muajt e kanë si pas marveshës që e kanë. Ata janë koshient dhe kanë sensin e të kuptuarit të situatës që po ballafaqohemi ne si shtet. Bëjmë përpjekje që një ditë më parë edhe para marveshës na sillin porosinë e parë. Zotërin Hoxhi, tani ndryshojmë temën e bisedës sërish. Në ndërkohë, MPB kishte filluar përgatitjet e zakonshme për procesin zgjedhor të 12 prillit. Më tregoni se deri ku jeni me përgatitjet për këto zgjedhje? Ne paraprakisht kemi vënë kontakte me Komisionin Shtetëror Zgjedhor sa i përket azhurimit të listave të qytetarëve dhe këtu nuk kemi asnjë farë mungesë ose përjashtimi sa i përket mundësisë që çdo qytetar të realizojë të drejtën e votës. Kurse në aspektin e sigurisë, më njëherë ne kemi themeluar shtap operativ dhe kemi hapur plan aksional operativ në nivel të shtetit, ku aderojnë të gjitha shërbimet e Ministrisë së Mbrojtshme dhe kemi vënë në funksion edhe shtabet lokale, ku aderojnë shërbimet e sektoreve për punë të mbrojtshme dhe gjitha masat janë marrë paraprakisht dhe jemi të përgatitur që edhe në ditën e zgjedhjeve të mund të policia të ruaj rendin për një proces të drejtë dhe pa cënime të mëdha të drejtës së votës. Zotërin Hoxhi, cili është roli i MPB-s në këto zgjedhje, çfarë saktësisht bën MPB për të garantuar zgjedhje të qeta dhe demokratike dhe të shmangë normalisht çdo incident të mundshëm në zgjedhjet e parashikueshme? E thash edhe më parë që ne kemi themeluar shtab operativ, aty aderojnë të gjitha shërbimet e Ministrisë së Mbrojtshme, ministri teknik, unë si zëvendës ministre plotësuese, gjithnjë jemi në komunikim me strukturat e policisë, duke u bërë me dije që të ngritën kapacitetet e shërbimeve të policisë edhe para ditës së zgjedhjeve dhe para kampanjes me qëllim që të identifikojmë mos vallë dikush po merr veprime për të krijuar vepra penale, për të shkaktuar vepra penale dhe të reagojmë në kohë. Me këtë pyetje pata, Me këtë pyetje pata në kuptim se a keni pasur kësaj radhe trajnimet e policëve se në vitin 2017 që u tregon si suksesshëm në terren? Po sigurisht që në qendrën për trajnimin në Idrizov kemi edhe grupe të policëve dhe të punonjësve të policisë, inspektor të policisë, udhëheqës, të cilët marrin instruksione, trajnime adekuate për të qenë në gjendje më të mirë për të reaguar eventualisht për përcënimin e procesit zgjedhor. Çfarë i apelon Ministria e Punëve të Mbrojtshme partive politike për zgjedhjet, si dhe për situatën me virusin korona? Ne partive politike, po gjithë qytetarëve dhe punonjësve të policisë, u themi që ligji të zbatohen. Përcaktimet brenda dispozitivit të çdo norme juridike duhet të zbatohet në mënyrë vullnetare. Në qoftë se nuk do të zbatohet pjesa e parë e normës, dispozitivin e mënyrë vullnetare, ju lutem Ministria e Mbrojtshme është e gatshme për të identifikuar, për të argumentuar dhe për të detyruar qytetarët të nënshtrohen pjesës së dytë. E pjesa e dytë është përgjegjësia, zbatimi i sankcionit. Prandaj ne jemi të interesuar që të kemi një bashkëpunim edhe me partitë politike, edhe me qytetarët, edhe me të gjithë subjektet e interesuara në këtë proces, që të sillemi në mënyrë vullnetare dhe të krijojmë klimën më demokratike, më tolerante dhe të ketë hapësirë më të madhe për respektimin e dispozicionit të normës juridike. Përndryshe, Ministria e Mbrojtshme do të zbatojë sanksionin. Zotërin Hoxhi, unë kaq pyetje pata për këtë intervistë. Nëse keni diçka për të shtuar që nuk ju kam pyetur në lidhje me këtë tre teme aktuale,
urdhron. Faleminderit, ishte kënaqësia ime. Zotërin Hyu, faleminderit që ishit pjesë intervistës javore në Tema Modi. Të nderuar teleshikues, ne këto e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.